E pora, i tha një fardjoli, tha shkej, tha, që mu së tut një, thash, të vurët. Hej, mërë zëtë. Mu së tut një, thash, një zëllim. Ja, mu së tut një, të vurët ka shku një djallë. Edhe... Një djallë shku të vurët? U afrua të vurët edhe... E ka pas, dikan aty, edhe penini zot, dikush kojke. Penini zot, dikush kojke. A punin? Vese s'punin. Kojke dikush larga atje dhe kë... Nina të zonë që po vjen për ndikujt edhe po afruat, ka dole të lu afru për i ku, po vjen zonë për shë një pit. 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 Pita. Pit, pit me ongër. Po. Mone për fshinë syta, ashtë e mëshme pizza me kajt. Nole të afruat, afruat nga të këthet pizza e këshirë këto. Nole të këthet. Dhe tash janis me vetë këtë tha. A mëse ka pas tha familjarë. Tha jo, tha të shpis. Pizza, shpis! Që po pare, tha të shpis, tha. E mirë, s'pas në të gjuhas njerë. Tjetra tha, pesjojnë, tha, u mbledhën, tha, do vërë shtazë aty dhe me që për me marë doraki, me bo një banket ato shtazë. Tha, kanë me që, kam që, hajtë pesjojnë a breshken. Pas e ka dhe atë sa marim për mi dhe e bjena e rakin ma ka dhaj, nisët bresh, ka me shku me mora ta, pret këta, pret një orë e zyth, ka, janis më dhe prej këta, që me tha, su të bresh, këna e sens dhe la ne, këne, la folë për bresh, këmë këta, dhe si u vanu, kru këthi bresh, ka, pja për tha, më së folë një tha, kësë për mu, tha, se së shkaj hez. Allo, së niza, ja. Ka po një tre hapa. Jo, Erzenin, jena të e pritë. Dhe va vazhdi. Jo, një e den. A me bledi jo. Së rëzësht e kam. Një e den. A ta që e për tërgoj, hajtë. Ja nisi po të gjyste, lo, zdi. Oke, që? Në kujtonë të jeshtë. A gjem qysh po munësh. Ma, jo. Qysh munësh me ta. Jo, jo, dikush, si ma, menë, si den, që a gjo normal është. Ko pas i shok në mesme, shkollë në mesme. Ja nisi, s'ke vicit e unalke, a gjem qysh kebre të Njone, po porësit pizza, me pizza mas janisi. Mesaj. Ju lutëm një pizë shpizë, kjo filan adresa, më avjen. Edhe bën zilja mas një kohë dërtë, del kjo e merë, edhe qelë, edhe pishkun asajnë, oj zoj, të këmë thonë mi qitë, që janë këpur dha, së të gjukë e ato, që janë, ju më këni pru thotë pizën. Pishkun asajnë, e thonë, u, zotim falë, të këtë najsen ka bimë jonë, që pëta qojmë një tjetër. I shkru në peta sona, s'ka nevoj me pru tjetërën se e pasa këty pizën mrapsht. E ka qenë pionin tjetër.